Shkëlqen Marefci është autor që tërhiqet nga tema që kanë të bëjnë me dramat shoqërore, problemet sociale, konfliktet e gjeneratave, të cilat përgjithsisht vijnë nga ndryshimet e mëdha që vijnë ndoshta edhe nga globalizmi. Në qendër të vëmendjes të romanet e tij janë të rinjtë, abuzimi i tyre me substancat narkotike, fjala vjen, ndikimi i rrymave ekstreme, radikale në botëkuptimin e tyre dhe elementet e tjera. Sot kam knatësin të kemë në studion e emisionit Kuadr. Zoti Marefci, mirë se erdhe në Kuadr. Mirë se u gjeta, falënderit për ftesën. E fillojmë bisedën me një pyetje. Pse tërhiqesh prej këtyre lloj temave që duken pak më specifike, kështu edhe për mënyrën se si i trajton letërsia? Po. Po, me thonë drejtën, si burim i aktiviteteve të mija letrare, është pikrisht janë këto problemet sociale të këtrit. Unë e kam potencu shpesher në për intervista që ajo që kam dhe mu, kam qef kur ja parandaloj vetë vetës, kam qef mi ja parandalu edhe të tjerve. Rinia për mu është një dopsi. I kam dopsi për shkak se bazohem tek fëmitimi. Edhe mendoj që sot rinia janë me të vetëm. Diqysh më doket që edhe shteti, edhe prindrit, si i kemi trathu, i kemi lanë anash, edhe mendoj që na duhet me ba ma shumë përpjekje për me konë sama pranë tyne, që me i te kalu këto telashe, këto probleme sociale, të cilat i rrezikojnë ata për çdo ditë e çdo moment. Si përzgjedh temat? A ndikosh? Fjala vjen prej ndonjë historie, prej ndonjë kronike televizive, prej ndonjë historie kështu që ndërlidhet me raste konkrete? Me thonë drejtën gjitha nga pak. Edhe kur e mri një limit që mendoj që duhet me u trajtu kjo temë, kur e prek atë pjesën që mendoj që është serioze, atëherë i futem edhe mundohem me trajtu për me dhoni mesazh të mirë edhe për me parandalu rinin për këtyne telasheve apo këtyne sfidave që ata veç balafaqohen në çdo moment. Po, me një farë mënyre intrigohem apo motivohem prej ngjarjeve, kur një për një ngjarje që ka ndodhë edhe nalem edhe mendoj, qysh su bonëm na për me parandalu një gjatë tilë, kemi pas mundësi, po tani nalem edhe mendoj që derisa na merremi me atë ngjarje, e vajtojmë atë ngjarje, vetëm se është duke u zhvillu ngjarja tjetër që nështë anë apret edhe vjen. Edhe këto e në arsyet që filloj me u marrë tani me temat që i kem, që i kam trajtu. A mendon që librat, sa do kudo e ka një farë lloj ndikimi të parandalimi këtyne fenomeneve? Po, mendoj që kanë ndikimin e parandalimit. Unë me thonë drejtën marrë gogja mesaje prej lexuesve, edhe e shoh knacinë e tyre pas leximit të librave, e shoh se çysh ata ma interpretojnë librin tim, edhe mbi bazën e këtyre unë shoh se efekti ka qenë i kënaqshëm, i mjaftueshëm. Edhe pse mendoj për, domthonë, pika tjetër pse mendoj se kanë efekt në romanet e mi, nuk e shkruaj romanin vetëm për treun. Unë mbrana romanit e shkruaj mesazhin edhe për prindin, edhe për gjyshin, edhe për shoqnin, edhe për shtetin. Dhe më thonë, se cili që e lexon, qoftë zyrtar shtetënor, qoftë prind, qoftë vetë përdorusi i në këtë rast të marrën të e bardha që vret për drogat, apo të divorci që është me motive tulta, me tradhtim, apo të radikalizmi fetar, edhe vetë lexuesi, dhe më thonë, aty gjithë se cili ka me gjithë vetën, prindi se qysh duhet ta edukoj, i riu se qysh duhet të ruhet, shteti se qëfar masa apo qëfar ngritjet moralit duhet ta ketë për me e kry detyren zyrtarit, i cili e ka pranu detyren për me kry, dhe mendoj që gjithë se cili e gjon vetën mrena libra vetëmi, edhe për këtë arsye mendoj që kanë efekt. Ju vetë nuk e keni studiu letërsinë, për nga ju ardhë kjo kë motiv për me shkru libra, për me shkru për matej për romane. Po. Me ju fut një ndërmarje që
prej kritikës letrare, prej studimeve të letërsisë konsiderohet e madhe, si më thonë, një ndërmarrje e madhe. Po. Po, është e vërtetë që unë kam studiuar letërsinë, po është një pasion të cilin ose i cili më ngjall në kënaqësi të jashtëzakonshme. Arsyeja sepse kam fillu të shkruj letërsi, prozë, është për shkak se e kam mendu që romanet janë libra të cilat kapën letë edhe lexohen me dashni. Nuk janë imponuese, janë thjesht, kryesisht janë libra kënaqësie, që ta ngjall në kënaqësi, e lexon kudo, e lexon kurdo, nuk është literaturë imponuese siç janë literaturat për shembull kur ti kime dhon të pret një provim edhe ajo është pak më torturuese se sa romani, nuk e ka atë pjesë, edhe nëpërmjet kësaj më ka lindur si ide që unë me fillu mi trajtu. Po thjesht pa e dasht nuk mund më arrit. Unë edhe e kam dasht, domethënë është pasion që më ngjall një dashni të jashtëzakonshme. Sa të ka ndihmu kjo ana tjetër e veprimtarisë në kultivimin e prozës, në shkrimin e letërsisë? Po mënon pjesa tjetër profesionale. Po, profesionale. Më ka ndihmu shumë, se tash unë fakultetin bachelor e kam kriminalistikën, nërsa masterin e kam shkencat sigurisë. Edhe tema cilat janë trajtume prej meje, pak a shumë kanë një lidhje me studimet e mija, vetëm se, çka kom bëa këtë kombinimin, letërsi, edhe pjesën tem që e kam pas njohurit teorikit mijat, edhe e kam kombinu, gjo që ka dalë shumë mirë, ka dalë e knaqme, me të vërtet, se nashta njëri tash edhe për librat e vetë me folë, po është e vërtet se marë mesajë kogja të madhë të mdoja për i ledzuzve, edhe të shumë ta, pra ndaj edhe e shoh vetin, ata realisht mështyn mënyrë të vazhdueshme me mesazhet, me kënaqësinë që e marr te lexuesi, mund mështyn mënyrë të vazhdueshme që ta filloj tjetrin libër e tjetrin libër. Edhe në fakt është edhe kërkesë e tyne. A keni ndonjë farë rutine kështu të shkrimit e të punës? E keni ndërtuar një lloj itinerarit vetëm të shkrimit? Sikur që shë bëjnë shumë prej shkrimtarve që thonë, edhe ne kemi një ritëm të punës, filloj me ullëm, i shkrujmë më nxes e mandej, pas dite redaktojmë pjesën që kemi shkru. Apo kështu të vinë lirëshëm? Në fakt, pjesa dërmu se më vjen lirëshëm. Edhe në momentin që më vjen një ide, apo vullneti për me shkru, dëshira për me shkru, unë e gjej kohën, do mos dëshmërisht e gjej kohën, edhe ullëm edhe shkruj. Kur e përfundoj, mas i veç më pyte, mënyra se që shë shkruj një liber unë, është si koncept japë dorën e parë, edhe kretë në fund e la më bëhe huja, sepse shpesher për në ndodhë kur ti bësh një me librin dhe ma nuk i vrejnë gabimet, se na mund gabojnë të shkru, edhe e përmirësojmë gradualisht, në mëndonë e la më bëhe huja, një avë, dy avë, tri avë, i futem për sëri, prapë la ashtu, edhe deri sa mendoj që ky libër nuk kam për këtë libër më çka jap. Atëherë si t'ia çes vulën tema ajo përfundon edhe del për botim, mas ne shkon te redaktori, lektori, edhe shkon te botusi, edhe ata e kanë dorën e tyre për pjesën e tyre. A ke lexues të parë si thosh që jo beson do shkrimin? Zakonisht e preferoj para se me botu, normalisht, kanë disa persona me cilt e ndaj librin, dorëshkrimin, edhe se kjo më ndimon shumë edhe për me uni më i sigurt. Nuk kam qef me dhonë për botim një libër i cili është veç mendim jem aty, pa mendimet edhe tjerve. Edhe ka ndodhë kur ka marrë një kritik ose një këshillë, për filon pjesën, e kësha trajtu kështu, e kumë analizu, e kumë menu që është ma mirë, e kumë inkorporu mendimin e ti, edhe ka dalë ma e mira. Po, zakonisht e shpëndoj, në 4-5 persona i shpëndoj. Për shemën të dyshimet e një filozofi, këtë liber e kam shpëndoj
saksisht në 4 psikolog, një psikiatër, sepse ka goxha psikologji aty, lexues të rëndomt, edhe domthonë janë kjo pak a shumë njerëzit që janë sociolog, njerëzit që e kanë lexuar edhe i ku marr opinionet e tyre, mendimet e tyre, edhe atëherë kam vendosur për me futur botë. Tema ta ka determinuar një lloj përzgjedhje të tillë të lexuesve fillimisht? Po. Po tema është ajo, s'kam dashur me dal me një temë thjesht me atë sa mundemi, kam qef me dalë sa ma i kompletun, sa ma i përsosëm, me thonë se përsosëmëria nuk arritë, por na duhet me tentu me arritë një gjatë tjilë, nëse ajo është e pa mundë, me gjitha ta na duhet me tentu në njërë vazhdushme. Po për të ledzu, a gjeni ko? Po, ledzimi në kem, natyresht, pa ledzu dhe nuk muj me shkru. Qka ledzonë ma shumë? Cilët janë autorët e tu ma... Autorët e me ma të preferun, për shemëll është Khalid Hussein, me tri librat e famshme ti, që ato ja fësha sugjeru gjithve për me i ledzu. Së fund me, vetë sa e përfundova një liber, e ledzova një debat, Umberto Eco, me një... Abat? Jo, nuk është një prift. Po, për të më prift, po. Po, edhe debati ke krishterim ateizm, më interesoj ke se mënyra se qyshu kanë qasë, edhe libra tjerë, natyresht autor tonë Ismail Kadarin, disa libra prej ti, këto janë paka shumë, është autor që më kalon në Bresa, është Jasmina Kadra, i ka tri librat, e ti të famshme. Jasmina Kadra është mashkull, nuk është gjenisë femnore, normalisht po veç emnin e kalon nuk e di marsyet se përse ka përzgjedhë ashtu, po i ka romanet brillante, ka Sirenat e Bagdatit, një prej romaneve ti që është, që më ka pëlqyë jarë zakone shumë, Dallëndyshit e Kabulit, e kështu me ratë që mësmehu më ko për romanet, që natyresht romane lezojmë vazhdu shumë. Ideja e pytjës është kjo vijuse, në mënë pytja vijuse, sa me ndonë që ledzimi e letërsis të ndihmon në kultivimin e letërsis? Mendoj që... Ashtë ndushta dhe domosdoshme? Po, pa tjetër, se unë mendoj që nuk mund njëriu me fillu me shkru vetë vetiu. Ti kime, gjatë ledzimit ti kime ndesh stilet të ndryshme. Edhe tash ajo pjesa jote se ku je ma për afert me stilet e shkrimeve, a ne kime fillu me anu, edhe kime kryu stilin ton të shkrimit, e këtë pjesë të e vetëm ledzimit, nuk mon vetë vetiu kështu me talë, hajde edhe po shkrujmë. Jo, nuk din me thonë di shka se ke marë, shka se ki. Menoj që kjo ka një lidhë shmëri dhe ndikim shumë të madhë. Kur ke fillu me përpjekjet e para për me shkru diçka? Filimi ka qenë më zgabofsha viti 2015 me romanin e pari cilë o botu në 2017 është Sulmuesi Vetvrasës, trajton radikalizmin fetar. Kjo ka qenë filimi, pastaj kemi vazhdu me E Bardha që vretë, e cila i trajton këtë dukurit negative të narkotikve, abuzimit me narkotik, aty paraqiten vujtet e individit, përdorusit, familjarve, tërëthit, shoqnis, qëtetit. Pastaj e kam fillu Vrim në zemër, e cila e trajton divorcin me motive tulta, me tradhtim, edhe kjo është një roman kogja i emocionus, i mirë. Pastaj e kam shkru Terror e Dashuri. Romani Terror e Dashuri është prej romaneve menoj kogjat mira, për arsye se edhe ka marrë një qmim në ndamin e qmimeve nga Shtëpia Botuse Buzuku. Po dhe është për këty në anglisht edhe tash po menojmë që këj roman do të ecë. Aty përpo se emni që Elzen Marifci nuk mund me gjithë që është shqiptar, nuk mund me gjithë
kurxha shqiptare për shkak se ngjarjet krejt ndodhin në Francë, domethënë në Paris, në Marseille, në Marok, është një kombinim, personazhet janë marokan, algerian, francez, nuk ka të bëj kurxha kështu me shqiptaren. Atje në atë mënyrë dhe në ato vende kam menduar se kjo ide e romanit shtjellohet më së miri dhe mendoj se nuk kam gabu, edhe është dyshimet e një filozofi e fundit si roman, i cili është një roman që qëtë vujtje brenga dyshime, dilemat një personit që shprej fëminis ti, edhe pytjet cilat janë aty pytjet e rëndon të që njerëzit nga njerë dhe nuk i bojnë, nuk i parashtrojnë ato pytje, po i mbajnë vete, po gjithmonë si njëra dyshimit, për shemblë, a ekziston Zoti, nëse Zoti ekziston, pse e keqe është, nëse kjo, në vëndë, gjana tila, po janë me një elaborim kogja të mirë dhe menoj që ja vlenë për me u lexu. Që ndikon rrethi shoqëror, historit, që glojnë, si me thanë, në shoqëni, e që kanë të bajnë me këto lloj temash më specifike, kuptohet, edhe përgjigjen, po si a ke dalë një farë mënyre të ndërtosh një histori mbi disa vende, mbi disa cilat nështëta, a ke pasë rastin t'i vizitosh Francën e Marokun? Marokun jo, Francën po. Ato vende ku i kam frekuentu, i kam pasë kogja kështu të domthonë i kam përjetu, i kam shkel ato vende dhe kam fillu me shkru për ato vende, i kam kombinu, është një roman kërgjë. Marokun jo, Marokun më shdo është me ledzu për si shtetë, si qytete, ku ju... Sa është e vështirë të ndërtosh një vizion për një loj kontekstit të tilë, edhe geografik, në që se nuk ke vizitu? Me të thonë drejten, më herët, po të kësha shkru para se me dalë Google Earth, kësh me gonë shumë a e shtirë. Tash edhe në përmjet këti opcionit ti mund edhe me u fut më rana qyteteve aty, edhe me i po gjonat, po natyrisht se nuk ka asit detaje shumë timta. Më kanë interesu gjonat pak ma, me gjitha to ka pak edhe detaje, për shkak se mu ka mundcu me këtë pjesë dhe kam ledzu, menoj mjaftu shumë sa për me paracitë dhe me një farmyre me adhon haku në asoj pjesë në pjesë në libri temë. E përmete, unë do shta shkarazi, po unë librat e tu kam vrejt edhe një element tjetër, ndeshja me butë kuptimin fetarë, sa ndikon kër rafsht e historit e tua që i trajton? Një vim për një shoqërie që një farë mënyre ka pjesë të kulturës fenë dhe për një mjedisi ku fjalla vjen islami është si fejë dominuse. Disa për i tema me madje shëndrohën në lajtë motive, sigur të rasti i romanit Terrorit dërshmërie. Edhe Terrorit dërshmërie dhe. Po, kjo pjesa e fesë, e sidomos në këtë rast e islamit, fesë islame, është shqetësim. Janë të ndodhë gjana në emën të feve të përdoru na prej njerëzve apo politikave të ndryshme për interesat tyne. Edhe ajo shka mund ka shty me shkru për këtë temë, sidomos për terrorizmin, është se nuk kanë dëboj me të vërtetën. Këto nuk kanë dëboj me të vërtetën, do më thonë e vërteta është kredi shka tjetër, e ajo shka paracitët është kredi shka tjetër. Fetër, në përgjithësi nuk e mësoj njerën që ajë tjetë një zulumqar, tjetë një terrorist. Po janë të tjerët ata që përdorin fenë, edhe unë kam dashtë me qitë në pah këtë gjatë që nuk janë të vërteta ato shka flitën, por e vërteta është kjo shka na e studiojmë, e ledzojmë, edhe e kuptojmë direkt prej bazës, ose prej mesajëve të sakta hynore, se e vërteta është dishka tjetër prej asaj që ka paracitet, se feja islam është terroriste, apo gjanët tila. I duke thonë që ka agenda, në këtë rast edhe politike, që dojnë me përvecu sentimentin fetar për një qëllëm të caktu? Absolutisht po. Kjo ka ndodhë, ndodhë dhe vazhdo me ndodhë.
është interesant për terrorizmin. Për shembull, një akt terrorist, për një shtet mund të jetë akt terrorist, për shtetin tjetër mund të jetë akt patriotik. Në një të rast. Sekret varet prej motivit. E kjo është ajo që na bën me dyshu që shteti apo politika të ndryshme din me kap një ngjarje ose një komunitet me ja përdor mendsinë e tyre në këtë rast fen edhe me i fut edhe me ja rrit qëllimet e tyre nëpërmjet këtyre keq kuptimeve, keq interpretimeve që sot veç gëlojnë fatkeqësisht. E thaë më herët që kemi po e përjetojmë si shoqëri një lloj shkëputje prej shtresave të reja të shoqërisë. Në farë mënyrë ato po vetë edukohen nëpërmjet rrjeteve sociale, nëpërmjet YouTube, kanaleve tjera. Sa ka rrezik që të rinjtë edhe të reja tona që të përvetësohen prej ideologjive të ndryshme, të rrezikshme? Rreziku është jashtëzakonisht i madhë. Për arsye se edhe dora e shtetit, edhe prindrit, thash edhe më herët, i kemi tradhtu trit fëmit ton, për dit po i tradhtojmë, i kemi lonë të vetëm, me u balafaqu me sfida, cilat janë sfida aq të egra, sa që për një moment ty ta merë fëmijen me veti, ajo problematik. Edhe po, rreziku është ekstrem i madhë, prindrit duhet me unalë, me mendu, nëse na edhe në bisedën private që e patëm, potencove të edhe në pëlqej, nëse na si prind nuk i edukojmë fëmijët e tonë, na përja u dorëzojmë tjetër kuj, kuj, YouTube-ës, rrjeteve sociale, rrethit keq, ofertave i joshse idiote, trona, vdekjepruse, ata përna i kapin fëmijët e tonë dhe përna i edukojnë. Kjo është me rrezik të jashtëzakonshëm. Edhe mbi bazën e kësaj mendoj që na duhet me qenë më vigjilent, duhet të jemi më të kujdesshëm, duhet të perceptojmë e të kuptojmë këto problematika shumë serioze, sepse unë po e marr vetëm një shembull i merr për punën e drogave, sot është problemi numër 1 në vendin tonë. Prindrit fatkeqësisht a di kur e kuptojnë që fëmia i tyre ka filluar të përdorë drogën? Në fazën e fundit, kur ai krijon varësinë, atëherë është vonë, atëherë është problem ta nxjerrësh atë fëmijë prej asaj të lashe. Pse mungesë komunikimeve? Na si prind ka kalu koha kur prindi ka qenë ai zyrtari edhe nuk e ka pas komunikimin se është kanë turp me komuniku me fëmijën. Jo, nëse na nuk e shtojmë dozën e miqësisë me fëmijët e tonë, atëherë miqt e këqi, kanë me shtu edhe kanë mëraj marë fëmijët e tonë. Na duhet me u liru me fëmijët, duhet me bisedu me ta për problemat që i kanë të përdiqme, me mikun, me në shkollë, duhet me diskutu, duhet me i orientu, duhet me i këshilu. Nëse na nuk i këshilojmë, atëherë këshila jetë jashtë, po ku jetë? Jetë aty të ata njerë që kanë vetëm dëshira për me i helmu rinin tonë, sepse ata përfitojnë për helmimit trinis tonë, sepse ata përfitojnë duke shqit drogën, ata përfitojnë duke shqit gjonat që nuk duhet me ushit edhe me u përdor prej fëmijëve në mosha të reja. Kjo është ajo që na duhet me konë shumë vigjilent si prind, si shtet, si shoqni. Si prind, si familje, po se po. Po ku është e nevojën më të madhe të intervenimit nga perspektiva shtetit? Shteti mendoj që se është pytje më atë për te rolit tënë si shkrimtar, sepse unë kom pas rastin të lidzoj si dërshkrim fjallë vjen në romanin E Bardha që vret. Një farë mënyre, misionin e ke përmbushur në aspektin e shkrimtarit, po si intelektual, si eshe problemin, ku duhet të intervenoj shteti? Shteti duhet të intervenoj në pjesën e parandaluse, vedisuse. Ajo është pjesa e dështimit, ku shteti ka dështu kështu në 100%, se nuk ka mundësi të të thuash, ne jemi mirë, dalmi edhe të mburemi si zyrtarë shtetënorë, si qeveri, si ministri që i trajton këto problematika, me dalmi umburë me rezultatet e mira, dërsa terenit të demanton, numri të rritet për çdo ditë i problemeve, i përdoruse me drogat.
shteti duhet me bëhë qmos për me kriju mekanizm parandalus. Sepse në momentin që veç futën trit fmit, atër është vonë, po duhet këtu me këput halkën, parandalim, aty duhet me kanë fokusi, edhe shteti duhet me bëhë qmos, të shoftë me financime, njerëz intelektualt, nivellit që din me adhon hakën kësaj pjese, dhe se për ndryshe kemi dështu. Këtë për fund, keni diçka në dëshkrim në një intervjist tuaj në të paradokoshme dëgjova përgjigjen që the po, i kam disa dëshkrime. Je duke punu ma konkretisht në diçka ma konkrete? Po, i kam edhe dy dëshkrime, një libër me tregime është, edhe një libri tjetër është prozë, roman, i cili e trajton këtë dukurin e vjehër re. Kjo, me thonë problematik, është problematike, sepse me të vërtet ka është janë të ndodhë situata jo të leta, është edhe për me qesh, po është një problem që na nuk muna pa e trajtu. Edhe aty ka dollë të paktën dorëshkrim, është po menoj, përmendimin tem si autor është kogja i nevojshëm për më lexu, sepse i marë dy një vjehër të mirë edhe një retë keqe, i boj bashkën jetën e tyne, edhe e marë të kundërtën. Një retë të keqe edhe një vjehër të mirë. Edhe japë mesajin se qysh nuk duhet, edhe qysh duhet. Qysh kishë me kanë jeta kështu, qysh kishë me kanë jeta kështu. Edhe krejtë qka është një komunikim e mirë. Një komunikim mirë fillë, një durim momente caktune, edhe jeta për me shkëllqy e rejës, e nusës edhe e vjerës. Një paske falë mundësin vetës që ta përdërësh edhe humorin e sarkazmen e... Po. Unë kisha knacin që kisha mësafir këtu në kuadër, shpesej të kemi edhe herave tjera, e të rojë suksese, shëndet mbi gjithë. Faleminderit, edhe unë ndjeva i knaqen që mujta me nda këto informacione me ju. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit.